Deputetët e Alibejit nuk janë pal, ata nuk janë pal, Alibej nuk është pal, dhe padia është absolutisht e palishme, vendimi i gjykatës do t'i thosha mercenare politike, është i pashemull në historinë e jurisprudencës shqiptare, europiane dhe botërore, është në diktatin e plot të Edi Rams, por si që dini, unë e kam thënë dhe e thëmë, dhe të guvernatorës Juri Kim, e cila shkoj të Erjon Veliaj, bëri nërhyrje direkte, nuk e mohoj nërhyrjen e saj, atë bëri mirë që u tregua sinqert, por kreu një akt të pa imagjinueshëm, një shkelje flagrante të konventës së Vjenës, të rregullave dhe të çdo lloj kodi të sjelljes së një ambasadori në një vend të pavarur.